Spitali Amerikan bëhet i pari institucion spitalor në Shqipëri i cili arrin të realizojë me siguri dhe sukses të plot ndërhyrjet endokirurgjikale në rrugët biliare dhe pankreatike përmes sondave. Pacienti ishte rreth 55 vjeçar, në kondicion shumë të mirë fizik, me një hipertenzion arterial të kontrolluar, ka jektamtin para 20 viteve dhe janë shfaqur simptomet e kohës fundit me dhimbje barku, me zjerdhje dhe me një aktivitet të enzimeve të mëlçisë, të cilët janë indikator dhe neve na hapin sinjalin që duhet të intervenojmë. Jam mjaft i kënaqur që doli me sukses rasti i parë, presim që ta kryejmë edhe rastin e dytë. Dhe sot është një ditë kur fillon endokirurgia e rrugëve biliare. Domethënë një standardizim i ndërhyrjeve kirurgjike dhe endokirurgjike që do të merr formën më të mirë në Spitalin Amerikan këtu në Tiranë. Dhe me këtë fillon edhe bashkëpunimin mes dy qendrave të Spitalit Amerikan këtu në Tiranë dhe Spitalit Amerikan Prishtinë, i cili pritet të hapet nga fundi i muajit. Sipas mjekëve të Spitalit Amerikan, operacioni është një procedurë invazive dhe realizohet përmes sondave, të cilat ndërhyjnë nga goja përmes rrugëve biliare. Ku me anë të një solucioni, realizohet pastrimi plot i këtyre rrugëve pa që nevoja e kryerjes së ndërhyrjes kirurgjikale me hapje. Ky është operacion që ka një benefit madh nga ana e pacientit. Primarisht pacienti nuk dëmtohet, nuk traumatizohet sikur në ndërhyrjet kirurgjike klasike, po kryhet gjitha përmes kanaleve natyrale. Domethënë ndërhyrja në rrugët vnerit përmes gojës, realizohet revizionimi apo pastrimi kanaleve nga gurë dhe nga mbetjet. Kirurgjia endoskopike në Spitalin Amerikan realizohet përmes aparaturës më moderne të kompanisë Olympus, e cila është e pajisur me videokamerë dhe fluoroskop modern dhe ofron garanci dhe siguri të lartë për pacientët. Rrezikshmëria është minimale. 35% raste mund të ketë probleme, po këto janë përqindjet që janë pranueshme gjithë kombot, si në çdo ndërhyrje kirurgjike. Avantazhi kryesor i kësaj procedure është që pacientët kryen me anestezion të lehtë. Domethënë pacientët që nuk janë kandidat për kirurgji klasike mund t'i nënshtrojnë këtyre procedurave.